olsun dedim demir sardı. Tane lüy yarı çok inama lüyt craftsman nişen. Edhe këtu, që këna me bo, këna me bo një shpi luksuze. Të është du të me i të këj bluke, që e nalt, edhe të gjoj një bluk të mirë. Më s'ko që të? Jo. Të që këjmë furë, të ojë mirë. Të një me këto e ndoj ko, ju, së shumë e njejt. Arruva, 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 krejt, që du të me mora dhe këto, edhe këto, dirë që to, edhe ta shajde. E bojnë një shpi luksoz e pjanisëm. Hajde tash, ja nisu me bo shpinë armendure. Ma! Qa kite, auto të ardhe në autoja? I në të ku ma pelë, kërë shimë shumë shpejtë që kilian ba pelë. Mos harroni shkruani në koment. Cili futbollist, futbollista ju pëlqen juve? Flet sot madhe. Edhe të është që të e bojna. Po më bëllqen. Që shem të janis. Mas pare. Ajde ma. Kalio. Qëto besoj ka me bo venin kryesor që quhet banjo për ndryshe toilet. Të tashë fantastik. Та же бай, чё-то чё-что? Чё-то чё-что? Азат, азат. Айде таш, пэ... Я нису мэ бок что? Мэ бом мурен. Налю сэпэм дэгэт шумэй вэгэль. Пак мэт наль. Как мать ноль табай. А это ж... А я хочу мой ульт. Хочу мой... В уголь. А... Шамбал мочит на и трамполин, млена. Это в меня курткцен. Kull t'ja njështë të kojtë. Qa ki idioli e? O bab! Ja kam shuzit i dhme kry. Pse? Jam kom të kësim trampoline shumë e ullt. Oh, du mi dhe maft. Po që e pluni trampolinen mren, ase? I tham. Dhe ishte, me pas lonë që është të tëllë, ka ka.
Haide. Të në dikor në baj dë dretore, një le baj veç muren. Të në baj dretore, në ikon, edhe të në baj lë shumë një. Hajde më, kryu e kohë të porë. E kam bëllë shumë të madhë. Po ne, se që shtoj shka. Dhe më kam të ndoja. Që kible dhe rkot? Vëq po vim. Ko, që shto? Vëq po vim. Po shtë që për juve, kam malu shpil. Hat mo. Ai de forța. Besoj që shpia ka më ndalë shumë mirë. Bash që kam qef, une me malu shpin e Rënaldës. A më zëllë. Sa e ka të madhe ato në Portugali. A e sa shpia të kesh? Një në Portugali, një në Arabi, e të jo, e të jo. Shpëdin në cilë dhe në kejti kesh. Së pëllot kesh, oj. Së dhe mos kere. Në zeta, ma shumë se në zeta. Zdive, shumë jam fanë se Ronaldës blerë. Të baj me të kaftë se i shkon. E që to je baj me që to tjetërën. E marrë që to. E qësë. Hajde. Uff. Mos e qalë një Gargamelin. Mos falem një palidhje. Në të filmin Gargamel. Shumë emër dëmpë. Oh, fuck. E kam bo që to shumë keq. Qështu dështë? Ju... Ua! Sa fort të më ka dolla. Hajde. Yeah.
de pe voi, Natasha, ce să... Ce far bude o lejana. Në vend që me qitë qëto, e qita këtu dy herë, si dhe mësë. Zëtë, zëtë, hëllu me për budalës. Që budala quhet Armendi. A i gërë se. Se thëjnë, kur t'je shumë e mesëm, se thëjnë, unë e di ku banë drejtë që vëve, ku flërë këtuet. Unë qatë që mesëm që jam, sa që e di ku banë pulla vëve. Përbëj ditë se pa lidhje. Njështë të time. Hëtë. Mirë dej. A, janë njështë më bëheq. Që papi më një janë një. Ta një e bëja dhe që të. Mirë edhe një të që të. Tash këtë e bëj gjam. Qëpar stili furt. Unë që të zgjithë sa me do panjen. E unë kam qitë gjoma. A që të u dorështë me boba njene? O, lujta. E sori. Ta një në të e bo në vojën. O. Ja, kur t'ja njësë jo në zdi, dishtë së nolla bësh mirë, bësh letë. Kur t'ja njësë jo në me kejtë. O, jebë. Ta në ikon ka me bo bazenën. Besoj që bazejnë në bëjt që to. Që to? Letë. Që to, në ikonë. Shumë full tani. Gjakuzë në bëjt në kotën e dytë. Mësë harane. Kështu që mos harroni me balon subscribe dhe bye bye, shemi në video në radhës.